Dimisht nështë për hirë të opinionit, bëhet fjalë për personin cili është tashme i njohur për aktivitetet e ti kriminale në vazhdimësi me fokus në pjesën veriore. Ne sot e pam edhe në kronikën tuaj, por edhe para prakisht një prononcim të kryeprokurorit e prokurorisë speciale, njerit prej, le themi, për nga funksionit as po thamë i dyti, mirë po nga dy pozitat kyqe në sistemin prokurial, bazum në faktin që dhe rëndësin dhe rolin që ka prokuria speciale dhe faktin që është krye prokuror, që deklaroi, bile kam përshtypjen që ishte pak edhe me formë të mlefit, kështu sikur po komunikonte me njërin prej institucioneve të kategorisë kushtetuese, ndërkohë që ishte duke komunikuar me publikun dhe u përpoqet të jap disa informata, mirë po kam përshtypjen që vetëm sa e mjegulloi edhe më tepër, domethënë opinionin dhe nuk da informata, le të themi, të arsyeshme për hir të shpoku të publikut, sepse po flasim për periudhë gati 4 vjeçare që kur ka ndodhur ky veprim. Tani, opinioni besoj që duhet fillimisht të niset prej parimit të besimit në organet e drejtësisë, mirë po besimi në organet e drejtësisë ndërtohet kur ato janë më transparente se sa kaq që u tha. Odhe arresti është njëra prej përkatësisht masave për sigurimin e prezencës e të pandehurit në procedurë, edhe natyrisht ai lëshohet me kërkesë të prokurorit, është gjyqtari i procedurës paraprake, përkatësisht kryetari i trupit gjykues ose gjyqtari varësisht prej sotit të procedurës penale që le vendos për një mas të tillë, dhe natyrisht mbi atë çfarë në fakt u tha, është bërë natyrisht me insistim ose me kërkesë të prokurorit të rastit, me pëlqim të krye prokurorit të prokurisë speciale, dhe sigurisht është gjykata e cila ka vendosur mbi bazën e kërkesës. Mirë po prapë po them, opinioni duhet të di pak më tepër së kaq me qëllim të... Mund të ketë taktizime, zë baraktari, prapë ju pyesën aspektin juridike, zakonisht përdoren nga njëherë rastet e tila, kur dikush që e din që është nën kërkem, nuk i kalon kufit, nuk i shmang procedurat, pra a mund ketë kësi lloj taktizimesh në mënyrë që të sigurohet në një variant tjetër që i pandehurit të kapet? Spreshtohet mundësia, sepse janë kemi parasysh që në këto rrethana mund të kemi edhe masat e fshefta, hetimi, vëzhgimi, varësisht prej asaj se si e ndërton, le të themi, prokurori i çështjes strategjinë në drejtim të kapjes së personit në fjalë. Mirë po, ai nuk u tha, sa i përket publikimit të informatave të tilla, ne para pak kohësh e pam të publikuar fillimisht në një medium, pastaj edhe në të tjerat, kur pikërisht Radoj Qiqi u vendos në listën e Interpolit, dhe kam përshtypjen që edhe mediat ndonjëherë duhet të jenë më të rezervuara se sa kash në drejtim të publikimit të informatave të tilla. Për shembull, ndoshta potencialisht ai ka shumë mos me ditë që është është përfshin në listën e Interpolit, ndërkohë mediat ona i dhanë jehon të jashtëzakonshme përfshirjes në listën e Interpolit. Unë natyrisht e lëshë një reakim të tillë nga ana juaj, sepse jeni fushës e medjes, mirë po me gjithatë bazum në do njëherë edhe rëndësin që kanë proceset e tila, është mirë me pas parasysh edhe situatën e tilë. Rasti konkret, të referohemi, më thonë, e para duhet të priremi të besojmë organeve të drejtësisë, mirë po flitet për një, pra po thëmë, për një veprimit që li ka ndodhë afërsisht 4 vite më parë, dhe besoj që opinioni meriton një shpjegim pak më të hodzishëm se sa ka që më morëm sot. Është pamjaftueshme, me thonë që është bo me pëlqimin tim dhe kaq. Ose mos e thuj fare, ose kur e thuj edhe në këtë funksion.